Përshëndetje ndër armiq, jemi drejt për së drejti nga Pallati i Sportit të Ramazan Njala, ku pritet të nisë takimi mes Teuta, Akademik Bultex. Sa po është kryer prezantimi skuadrave, dhe tashmë pritet dhe ekzekutimi i himneve i të dy skuadrave, le të ndjekim fillimisht himnin bullgar. Në lojën që ka zhvilluar dhe në arritjet duke arritur dhe në Final Four dhe natyrisht e kemi ndjekur në këto dy sezonet e fundit duke u përballur me Tiranë, ndërkohë që për herë të parë ka skuadrën bullgare vjen në Durrës për duelin me Teutën, që po ashtu kujtojmë Teuta ka debutim në Balkan League, vjetë në dy sezonin si finaliste e kupës, finaliste kujtojmë e play-offit. Shohim diçka gati për të nisur. Ja dhe Jamie Parr. Ndërkohë që kam në shqipje. Është Jamie Parr, është Jamie Parr. Ja pra dhe Sumi Parr që takon pikërisht bullgarëve. Bacev për Deshën Knight. Ja dhe pasi, oh, shumënë se si njës me aksionën e parë, se si kanë shënuar me të pasi në arë, kanë shënuar në fund, bacët
Edhe njëherë topin e ka Wilson. Qendra për pozicion e Senegali dhe Kopes. Kalon krahun tjetër Gorea. Kopes. Ban topin, pasin të kishtë në gojë. Bukur, bukur pasin të në gojë. Dhe Wilson ka shkuar për 2 barazot rezultatit, 2-2. Ishtë shikur shmërinë e mirë në palatën e sportit, edhe dhe njallën me të dyja krahët. Ashtu si që e kemi lënë vjetë me ato takime finale kundër Tiranës, që palatën e sportit nuk që pjotë. Në vetëm ndeshje e parë, ka të ishtë duhet në kohë në kipëzëria të Udës për ndeshjet në mesjavë. Dhe po që ka ndaluar gjyqtarit, duket ka një problem të kronometri. Ka një problem tek tabela elektronike, më shumë tek tabela e madhe elektronike. Shtu gjyqtari pra ka ndaluar takimin. Ashtu edhe në takimit të tjera ndërkombëtare organizuar që edhe në sala të tjera Tiborova e tjerë, për zgjedhjen e tabelës. Gjithë kujtojmë para 5 vjetësh rastin e Vllaznis për humbi ndeshjen në tavolinë për shkak të aktivizimit të Balkan League. Shohim tashmë nga vija ansore, në 16 sekonda ky sumi i Teutës, gjithçka duket okay për sa i përket tabelës. Ky Senegali që luan për 2 është shkurtër. Tabelë dhe set shpejt Kristov, ndërkohë në qendër tashmë ja dhe Ktesa. Shpejt e Elize Mega, më pas gjuajt e për 3. Nuk arritur të realizoj Bacher Kore, luftohet shumë atë në tabelë. Në një, topi jashtë. Knajt, Knajt i shërguan një me një dhe sa më bëndre punë dhe ka marrë Kraun, sak, valizon për dy. Dhe u vejt 6 më dhita shumë, dhe të ratë në bëgjarë. Wilson, të kësera gollë. Në vënda lërë hand off të Gorea, pasën punë të Kopes. Dhe në kohë që Kobi shkon në kosh dhe ndërpret shtu pasën. Një Knajt, pas blokët. Knajt në basë shumë, dhe që e dërzon dhe një në cepë. Dresa ka një falë mëse duket. I ishtë më dëmë të Bacev. Në më 11, pra Lasu ka shkaktuar falën e ti të parë sot. Që ndërko nga vijat fundore. Gjyqtari që ka ndaluar sërish lojen për parketin duket. Që është një rëshqitëshën. Pra janë dy rezultate që e kanë penguar lojën tani në fillim. Shohim ndërkohë. Ja dhe Depërtimi, sa rrinë të realizojë Kristo. Ndërkohë ka sërish Wilson. Një Kopes. Sërish Lasku. Lasku që qarën e gjata në fund të ngohet. Fërtej si dhe qoftë, duke të shdëmtuar Lasku. Shumë fërtej edhe nga kundështarët, falë dhe shpikërisht i Vitković, Mladen Vitković. Êshtë një skuadrë e cila nuk ka shumë shtatërëci Akademik Vitek, është një skuadrë e cila ka një nësëtarë gjësi 1994. Sëmi me 4 sekunda, Kopes e me të sigur, gjuan për 2, jo sak, 8-2. Ja dhe trajneri Kosti që i kërkon të tive të shtynë për parë në shumë shpet. Kristov, dhe ka marrë të din Gorea, shpet, është në lasku, Wilson, dhe gjurë të 3, të shkullë, problem në të këuda, shumë në problem, gjithë, kërkon pushim, dhe kërkon pushim, sigurisht trajneri të Udës, Slobodan Minic. Da ga dupi. Gle, digjojm pak storin të Udës. Muzika.
që e mbrojnë Knight, tani e merr Wilson, i cili e shoqëron, bën presion për Knight, pak të ta që zhutron shumë një popë. Kristof, ja dhe gjojnë e Vitkovic, gjuën, nuk arin që mojë, për në davetja ka marrë pilisht Nigeriani, Oli Zemeka, shtarë në kohë që ka ndaluar dhe një lojën, Ndërkohë që tani shënon 12 sekonda. Si të qoftë, shohim pasi Vitkovic faul. Faul nga Wilson. Faul nga Wilson. Ndërkohë që duket Vitkovic kërkon ndoshta edhe faul antisportiv. Ja dhe kopë si cili i tret lojtarët e tij, lojtarët e Teutës. Ndoshta diçka i kërkon, diçka do ta ndrojë atë në fush, pa padur nevojë një pushimi të fjalën për një. Shënon tashmë Vitkovic të parë. Kështu 19-2 rezultati gjithmonë për skuadrën bullgare. Duhet e dytë dhe Sarë, të sena gollin mërtur në bel, Nisët Wilson. Kënë jasët, parën në shumë, edhe jetë të sena gollin, kënë gjerë lërën të Wilson. Blok lërë, Wilson. Edhe gjerë e di për dy, Sarë për e rizon, Pakatu, në shumër vetëm një kosh një aksioni në parë të utës, në pasë që në 4 besime që nuk është nëmbë, dhe Wilson, ndronë ka një gjithësi, ndronë dhe një gullojnë, ja dhe njërë skema ashtu si në aksion e parë, me një blok pas shpine, pasi në ajer, nuk është shkuar si shduhë, si dhe qoftë këtë rast, dhe më pas, kikë ishtë Bacev, ja dhe një momenti, ka rëshkidur topin në fur, dhe ka përplasur topin të klaskut, duke dalë jashtë të kombi një Bulgarve. Kërke gjojtë e Vitkovic, jo e sakt, oko Knight. Problemës tabela duhet zëzotruar Vitkov që të një e zëtë në të një Wilson. Në të që Wilson, duhet një një. Pasin, të ka një për Knight. Në ko, këmë shumë, dhe ja, bachët shumë letë në këtë zhyke, realizohë. Shkohën të një një 10-4. Edhe një Wilson. Pozitive për qytetin e Durrësit, në dhërështë pjesëmarrja në Balkan League, pra një një kup ndërkombëtare. Forma kërkues të cilët ndjekin të ndeshje, dhe në dhërështë të tjenë gjithmonë në rritje. Një vjetë në gjasht, ka një dhimur që do të ketë gjithmonë më shumë tifozë në Ramazan Jalja, ndeshje pas ndeshje, javë në artë me duhet sërish këtu, po të ditë në mërkuar dhe duhet ndaj bashkimit të Prizrenit. Po Vitkovic, i ka kërkuar 3 gjuhet e rjesht për 3, për nuk ka gjithur asnja. Popes, i gjithë në shenjë lasët, i kalonë në mesin e fushës. E kalonë ali në mesin e fushës dhe tani për Wilson. Wilson pas blokët, gjithë ka unë tjetër. Nuk pasën dhe ishte në gjellë, pasën dhe Popes. Dhe Popes për 2, sa ka në vetën të rrëtë tani, me 2 për shë rjesht dhe ja ku ullet diferencë në 3 pikë. Është një nga ato raste që në ishtë shumë kush më mendoj me këtë lojtë mirë të skuadrës të Utës, më mendoj që kundështari është një skuadrë normali, nuk është një përbindës që nuk arrije do. Kemë parë natyrisht në Tiranë skuadra shumë vështira, edhe në Balkan Ligë, pa njëtë edhe ekipe kombëtare, po edhe në Balkan Ligë, skuadra cilët vërtet që nuk mund të kalohesh në dorë. Në kohë që Akademi Vulteks është një skuadër e mirë, por jo shumë më mirë se sa të Uta, që që edhe vetë letarë të Utës duhet të kuptojnë që është momenti për kuaj të si barabarë. Topës, 13-8, vetëm 5 pikë diferenci. Gjasko. Topë dhe Kopës, tenton 3 pikë qinë. Se në gollë e tjede Tom Tabel. Wilson. Ka me pasi të klasku. Gollë. Vetë. Po, po, po. Në ka deli aki dhe Tom
na via fundore sërish, globu ishte nga Peter Poli Semeka, është qëndra, njërra, në shkuadrës akademikë. Bukur e ka mërë fallin me eksperiencë, është futur në tru, i ka kaluar në për fallin, ja dhe Bacev, u që në thotu në vetëm kam ngritur duar në po. Ka dhe një sekundë tani Suli, ka dhe një sekundë e Suli të Urës, e ka Lasu, njës në Wilson. Lasu e ka, ka dhe një sekundë, njës në Gjua, e që të bëndë për tre. Nuk darin që nërë, një Gjua e sforcuar, se të nuk kisa dhe kohë, të Gjua dhe Sirena. 2 pikë pra diferenca, qojnë, Knight. Dhe është dëmtuar nëse duket Kopes i është tudur në trup në momentin e fundit Knight. Ja dhe një momentit Kja da gëllem është ndeshja e parë, java e parë e Balkan Ligës. Dhe atër që më dojë dhe të Miranovic, dhe të dojë të Ljasko. Dhe të dojë të Ljasko, më dojë është Miranovic. Djerë të edhe këtë dhivë, jasë dhivë ka diqka me trajnirë një njëqë. Realizon në najtë parë, 14 në 11, dhe dhe shpizoj të uta të moment të skuadrës akademik Vultex që nuk po shënon. Pra, shënon 15 në 11 dhe shënon, por nuk është si në minutët e para që po shumën të rjeshtë. Goreja, Miranovic, Wilson. Pasit e kështëra gollë, duon për duon. Nuk të nërë. Këtë një misë të nëjtë. Pasit këtë një Viktorić. Këtë Deshwanaj, Gjuadja, Esa. Esa, 5 për rjeshtë, Deshwanaj. Ja ku shumë në 18 në 1 vjetë, ta avë në bërësut. Ja ku dhe jetë në shtus njërë skuadrës. Najtë. Shumë është Gorea. E ka ishë në gollë, shpetë e Kopes. Në shumë të këmiranë, vishë, gërën që si përfundojnë në shumë në të dhe që të pak në pajë. Ka në vërë për një organizim në njërë skuadrë e Kaurës. Ja se si shkojnë në shumë shpejtë të kusë në mërnda për 20 në 1 vjetë. 2 minuta nga periodat e parë. Duk një shkëmbje mirë ato koshë ari është të rrëtës. Miranovic. Kurët në të dëbërtim, në nërën të nërë. E që të cita shkojnë. Dhe vjetë, Miranovic. Rotacionin.
kalon shumë larg nga Kosova. Nuk e shfrytëzon aty, ai është patjetër një nga qendrat më të mira në Shqipëri. Ish poshtë poshtë. E ka vendosur shumë larg në poshtë. Ka një poshtë shënuar dhe dy tre gjuhet në gjysmë distancë. Por që janë jashtë rolit të tij, larg rolit të tij. Sekonda tashmë në grupë të parë, diferenca është ulur në 5 pikë. Knight. Komën çonde. Nuk arritu shënoi Vujović, është lojtari më shtatëlar tek skuadra e Lovdivit. 2-6, ja e ka topën, ka mbuluar të fat. Duke se ja ka shkaktuar pikërisht Meyer. Ja dhe një momenti një nga letarët serb që është 2-6 i gjatë. E shkujtojmë 25 vjeç, 26 vjeç, e kërë një gjithë 26 vjeç. Shumë dhe të 22-15, të më dhe ka Wilson. Një kopës. Meyer. Ka shënuar sërish për 3 kopës. 28-18. Një nga vila të vërejtë. 0 sekonda të të menit. 24 pikësh. Është një... Ajo që Darko Kostić është të ishtë qëndra që po dhe njarë dhe po gjonë për 3 pikë. Nuk mund të ndodhe kjo. Shumë, dhe shme ka njështë në periode e dytë, që ja në një top kundu nga Miranović. Si do qoftë, atë që dhe po dhe pak në parë, 18 pikë që ka shumë në periode në parë të uga, nuk është kështë, nuk është kështë, është që sumë që funksionohet, patë një pauzë, patë një pauzë, jo të bëgët, rëfkatë më në paskuat, por u kërët e këtikët. Dhe po bacet, gjua gja, merë të një Vujović, një bacet, Sërish të kënajt, Gjeshë kënajt. Dhe pasin e ndalon Wilson me këmë. Që që edhe një shumë rakon në skuadrës bulgare me 14 sekonda të shumë. Që e ndashmë nga Vian Sore, i takon akademik. Edhe një Knight, vjen lartë që blokë. Vujović, Bacë, Gjuadja, do sa dhe një fitë faul, e ka të shmo Wilson, shpejt një sëtë Miranović, shkon dhe bogë për pasit, e ka undu në fund qojnë, realizon, realizon kove, se ka undu Beqo, e kove që, kori gjohat shpejt dhe me dy pikë tashme diferenca, nuk po esim kejtë se uga, nuk po esim kejtë. Ka një skuadrë të mirë, vërtet, në do jatë rektikësit. Jatë rektikësit, shënon, pas nësa tentativa, Zvitković realizon. Në plus 5, Bulgarët. Tom Wilson. Një tek Meyer. Meyer, vetë! Një në shumë koshi, po ka faul, me shumë kurajë, shkohën në drejtë koshi dhe në fund. Jatë një moment. Ja dhe falli fort në tjetë, në fort, e qoftë në fort, Bacër, këtë është të ndaloj, nuk ka godito, në shpadëll, atë në të djetë që në qoftë, ato është të një bëtë gjallë, të një loj dhe Shestani, këtë Shestani, këto është, që ka një sfolë të mirë, ka një sfolë të mirë, ka një sfolë të mirë, ka një sfolë minish, dhe ka një lojtarë komtarës, që, nuk e ka akrizuar, pra ka disa të fyrë që i ka të mirë. Pra, ka ndërtuar një skuadrë të mirë, sepse në vetëm 5 shefarë, por dhe një shtoj që mundet të bëjë rotacion, vjetë ndoshta Tiranë në Balkani, nuk e ka padur shumë të thellë stoli, pra për të aktivizuar shumë vetë nga stoli. Ndoshta, edhe të huaj dhe një dhe,
Bacev, sak, Lidra Zikari është Akademik Vurtex, ja ku shkon dhe një në plus 8, ishte plus 2, të një plus 8, që stanë. Stani, Miranović, ja dhe gjuam për 3, të ka redi gjuam, me je, dhe në plus 1, një Akademik vën një ndrim, ne po qenë përsëritjen e Koshit, ndërkohë që është ulur Bacev, dhe në lojë është Nikolov, Nikolaj Nikolov. Gjithashtu edhe Sekulov është në lojë, pra janë bërë disa zëvendësime për të dyja skuadra, tani në fillimin e periudhës së dytë. Ja ku është Meyer, Kylie Meyer. Në ka 2-5-6. Realizon dhe gjithë e në dje, pozitive, e ojo diferenci tani në 5 pik. Arse Kudov. Shumë Dukovic. Dukovic. Nikolov, Gjuadja. Dhe të kam bedo mes tabeles dhe Koshit, që do të Gjem dhe Gjemi i takon, po prapë skuadrës Bulgare. Shumë në shtropë, dhe të që dalon sërish loja, sepse ka një pjesë duke të ndryqimit që ka problem. Një që kjo është test për palatin e sportit. Është ndeshje e parë ndërkombëtare, pas besoj shumë kohë. Si dhe që do të rikthehet loja. Do të rikthehet loja. Njerë tabele, njerë dridët. Shohë, ljoja nuk fillon, ljoja nuk fillon, gjyqtarët nuk jep okej. Shohë, ndashmë, si të qovë gjyqtarët, ka marrë dhe një nërë, vazhdojnë me këndërshim që është. Shohë, njerë, nga dhe përmiti, e blokon, e blokon, me jetë, top i shende në fush, shkull që nuk është top i humbur, me spesilashtë, njëse. Në fund nga përë,
mirë ideja dhe lasë që duhet vërket pasi sepse e mbrodhin mbrojtjen aty në qendër të zonës dhe shkarkojnë në set të gjonë për 3 pikë lasë. Rotacionin është bërë ndrinë aty në mbrojtje dhe Senegalit i ka rastisur pra që dalin lart dhe të marrin Knight. Dhe kështu merë të foul, është fouli i parë i Senegalit. Mi vën pak koha po s'ka donde dhe tani i shkon dhe njërë 14 sekonda City për Akademik. Gjallë dhe përgjini Knight, Apjash, Nikovic, më pas Nikolov, gjuën për tre, nuk ka shkuar, po më dhe e ka marrë Laskin. Një atë një lasë që të ka të tre, në një bëndë dhe se të rëndë gjithë. Një gjithë e kam një herë, atë një Gorea. Një Gorea, të më në aftë të Sestani. Nga në fundë nga vetë jashtë, një ka shumë po, 6 sekonda, Sestani. Shumë në një me një, 2 sekonda dhe gjuaj. Dhe dhjithë të, shumë loj një me një, shumë loj një me një. Ndashmë 4 minuta, mbetën nga periodet 2 Shumë në kënë akademik e në kamarë pra se kullo për kanë gjithë dhe në gjithë në gjithë në gjithë Nikolo Vikovic, gjithë për 3 është mos nga bojt 2 nga 5 që ka dalë jashtë që të qofë të dakon të utës në 24 sekundat pjota në kohë që do kemi një ndrim Kristov Kristov në loj, ullet Vitkovic, Vitkovic që ka konsumuar shumë për gjithë dhe për 3 pikë. Agi, kade në një! Se në gjoli, edhe nga Wilson. Gjallaj gjua gja. E sak, e shtë të zonë në blokë. E lërë të rrë, në arrinë të shumë, në duke barëzuar të një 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 të Ndroa dhe ka reaktivizuar dhe njerë Miranovic Kako është lasku Shteta, Knight Ka dhe gjuaj dhe përdu Sakë realizor Pra arrinë barazoj Po njës të kajon dhe të avatar të uda Wilson Pasin të kmejer Dhe ka Qoj Paul Ndërsa Ndërë që mund të jetë të rëhata Po ka patu një shkurë Në pakë një shtyrë mejer Nga vjansore janë 15 sekundë nga sëpja dhe një momentit Nga e shtyrë nga Nikolo që ka pakë një farë Mejer Do të njërë për Wilson Në do të njërë për Gorea Fal Këtë fal Si atë një mejer Se që mërë Nikolovit 2 fal dhe brënda një aksioni Dhe Kujtojmë që ka hyrë të një në bonus Ja momentit Ka hyrë në bonus Një gjithë pa altra Gjithë duhet a personale i poshën e dëpërtive Gjithë duhet a personale i poshën e dëpërtive Gjithë duhet a personale i poshën e dëpërtive Sekulov Knight Pasin shtet Nikolov Knight Bukur kalon Hapa Hapa Në dohë në fillim që të kishtë Parë nga Wilt Dhe Kjo pra e sepse ka Në vitë në fërën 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 Ka kaluar anës, ka për shumë gjështi për mbrojësin që nga blokojë dhe njajtë analizot Në qënë dhe njërë plus 2 Shumë dhe njërë këtë mbrojë Të uta, këtë në kajë sëna gollë Ari, këtë në kajë sëna gollë, këtë në kajë sëna gollë
dhe barazime rjesht e ute të njërë. Gjimë të të kalinë në nëndatë. Falësi, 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 e se të ndohë. Pra të përpjasë në shumë e gollën, ka shkektuar falësi, në qëtu shumë të akonë njërë të utës. Do Hamadi do të aktivizohet, do të mërohet meje. Njadrë një përpjasja. Ndërko që shkutër dhe pokër të cari, parë ka shumë dhe ta të uta, ka që jemi në shumë të rizbitë. Shri humbër, jeton Hamati, të tënë falë zonë të gajtë, në kërë kamilamit dhe bërtonë drejtë, me të vlarën dhe shumë të aktorën. Eri, me specifikën e shumë të kipa, të shumë të kipa, e ka blokuar Wilson! E ka blokuar! Ka në Wilson, në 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 Lider i parë që është 5 në parë stonë. Sekulove ka falën e dytë, interesant, edhe blokën e Wilson. Në të parë 20 cm diferent, për ka blokuar i Vitanović. Dhe ka shumër Hamati. Sekulove që... Në zonë sekonda, të dhe në qënë të cepë. Ja dhe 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 një zbaqet, nuk e rinë që nojë. Vec gol, në të djatëm! Najt, najt viziton, dhe da i detektivin, e ka blokuar e se në goli, e ka blokuar e se në goli, po luën vërtet mirë dhe ota, po bënjë një mojtë fantastike, pakën 3 shkrimë të të ka blokuar, shtu, nga dhe një bloku, një pastër, vetëm të top, në është lëhyja, 8.000 sekonda për shumim e Bulgarve, me plus 2 të ota. Këllë dhe ka najtë. Në vëronë pak pasë, dhe këllë një qëtë. Bache, sakë. Pra, edhe një, dhe të avantajji për Akademi Vultex. Në një ka shkuar Kristof. Pra, 38-37. Ka kaluar në mbrojtje zonë tani. Ja dhe gjerë dhe Wilson për dy. Në ka shkuar Hamati. Kërë lojnë po shkoshit të të utës, ka për gjitha bashkë. Sorry, Knight. Pasën shpejt. Rekovic, ja dhe gjuajtja, nuk shënot. E, në finë qënë, ka pak sekonda. Gjitonë 6 sekonda, Wilson. Nuk ka falë, e ka ndë topin. Kërëton pasohë, si që nuk ka to. Në qënë të gjënë, gjënë nuk ka to, gjënë nuk ka to. Është dëgjuar sirena ndërko, dhe kronometri, dashur të pasoj Wilson, por ndërko, dëgjuar sirena ka përfunduar pra koha, dhe kështu, përfundon pjesë e parë dhe periode gjithë pra, e këti takimi, me shumë, shumë interes, me shumë një të dhe rinë. Jemi rikëtyrë të ndërëm iqë për pjesën e dytë pas këti pushimi është vetëm një fikë diferent dhe shumë shpesh dëmë që të të rritë si e vene skuarë që ka e të mërë pjesën bërë në ditë që në rritë gani sot një qënë dhe së të në pjesën e dytë në mbajnë në rritë në sinë fundin e periodës së dytë ushin vërtet, vërtet shpejt të vendosë për atë që bërë në mbrojtje dhe kujtëm që të uta e ka njësur me Miranović, Kopes, Kusina Golin, Wilson dhe Gorean. Shëmë dhe shumë që në Golin që ribuan dhe shpinda Koshi, atë të Kopes, bën pinte dhe bën nga djata, i lë rrën Kusina Golin, ja dhe gjua e tja, Kusina Golin njërë me këtë nabe, njërë nabe nuk shënon, pas Kopes, dy pinte, gjua, Popes si të qopë në liberon popin, plus 3 të momente, plus 3 është akademik, 27, Wilson. Në lurë të rritimi ndërkot, të dhe ka dhe një Gorea. Ja dhe gjuhet e ti për 2, shënor, po Wilson e ka marrë sërish, i vjenu se në gollë për blok. Ja dhe gjuhet e për 2 në pasë, Wilson, dhe zonë, e mërë të shumë Knight. Në shpejtë, Knight. Thank you.
ishte Meka. Në shpikisht të Sena Kodhe që ka shkakuar falin, mos ga bëjsh falit i dyt. Wilson. Pasi në Sena Golli, cili shërë për një pasuar kopesit. Edhe i Wilson. Dhe ko që ndalon të rëbim, këtë duket një problem për organizatorin të urës. Bëndit e rëbime, ndalon të rëbimin sepse kërkom pasin. Dhe kur asmi në shokët nuk dhe të bosha, i mbedhet për asmi në kopin. Shohen tani, Miranovic. Vidim Ljasus me 4 personale, pra Stoll. Do ta ruaj ndoshta për periudhën e 4-të, Minic. Nga Kopës, Mirado, 2 sekonda. Ka të gjuajti. Është është dëmtuar Milano, po edhe trajneri. Edhe trajneri Kostić, Darko Kostić. Sepse kur është rëzuar pra Miranovic, duket kokën e ka përpjasur tek Gjuri i Kostić. Si dhe qofë, si dhe qofë, Kostić që i fjet Vitkovicit dhe kone e ka linje Wilson shpejt e Miranovic pasi shumë vështirë dhe kopës et dhe të gjuhen nuk e rinë realizit një problemi dhe 205 pra për shdo skuadrë që ka 205 në fush është problem sepse të dy luajnë poshtë të dy luajnë aty në gjithu me tabelin dhe mbrojtësit janë aty, poshtë poshit. Gjuajtja më pas, Gjot Sak, Gaman Miranovic, Vukovic, Najt. Bacet, pra është problem të ambele që po të të jetë në shumë ekstra plus 8 në këto momente plus 8 është Akademik Vultekës dhe vetëm që në gjithë pjesën e parë kërë qënë avantajë më i thellë në Akademik Vultekës me 8 pikë, arriti dhe uta ta barazonda, arriti dhe të kalon dhe në avantajë në po që tani është kërë sërish Akademik në po plus 8 dhe dhe uta ka kërkuar pushim. Kamera e unë do tjetë anjë në stolin e Teutës. Ka kërkuar pushim, sepse ka bërë një fillim jo fort një, 3 minuta i gjysëm nuk ka shkuar asë i poshë. Dhe nga plus... Shonë, Kopes. Fak, kanë palë mundë që Teutat qënojnë. Kopat kanë shkuar poshë në qëndër. Kopes, i fort Kopes. Sak! Gjithim të parë, kësa periode për Teutët. Gjithim të vendë në rinë, në rinë, gjashtë. Kërmështarë nga bërë, Polis dhe Mega kanë zirë topin jashtë, nuk është këpuar me shokën e ti. Po, dhe uka duhet të shmanjë më tej, ose dhe ndeshe të tjera pikër ishtë, po 3 minutë që pashnuar, 4 minutë që pashnuar. Se që një skuarë mëj mirë se Akademik, i shkudzo dhe nuk shkojnë kiste, po shkojnë kjes 5 vjetë, plus 7 vjetë pikë, në avantaj, 3-4 minuta. Shojnë, kopes. Ja dhe dhe vërtini Shumon, Najt, njëse të shpejt Prezor Dhe rekordin në partje Dhe të qëtë Dhe të qëtë 7-2-8 Dhe të qëtë
Mladen Vitković. Wilson. Sa pilonën bro. Sa në golit e njartë të blok. Dalon Wilson, gjuam vetë për dytë. Sa. Pasimet nxituara në dishmangi do të kom minuta do të bëj vërtet një 15 minuta të mirë rajt sa mbetet shumë dashmë dhe gjuajtën e dytë të kopes sakt po 14 është se na golli dhe është falli i tretë se na gollit falli i tretë po lëmis nga via fundore dhe është me 14 sekonda sulmi jam me këtë depërtimi i sakt Bacev asnjë nuk e ndalon Aske nuk e ndalon e zonë dhe vëtimi Kus 4 dhe shkët Wilson, gjua për 3 Sak Ndë rëkoj që ka një Sërë që Darë këtë posti që Në një që si e Morë në biti Po më nga bej Po të këtë gjash Dhe Në taj të rëkoj që popi të akon dhimi Erë të utës Ja dhe Tensioni gjatë gjitë posti Që po që po kalon në trajneri pra Darko Kostić pa tjetër me vetë lojtarët e ti me ato gabime me ato gabime që nuk po ishmangin edhe ata vetë për asë të trepishit Hamati dhe është dhe Lasku ndryshon pak formacionit e Udës Wilson pasin, të kusena gol është poshtë njëre me topin dhe ka falë gjyë e dhe tyra marrë dhe një goditin e zërdojnë kusena golin Ja të shumë një momentin Ja të ndërhyrja Pigëris nga Vujovic në fund Dhe në këtë bygjë e tyra Vujovic Ka falën e par Ka mundësi pra të barazoj Në sëra gol është Ja për dhe Bygjë e shumë Bygjë e shumë Dhe dhe në dërësa Nga plus 8 Akademik Vitex Të një barazoj Pra Këtër Bulgare ka një problem që nuk po shkëpër dhe do Këtër Në gjëtë e 2 Pra bedet kështu, e barabar 27, 27 Vakër Asgjë Këtër Në humbo këtër Wilson Në kopes, në mërë në vështishtu Gjënja Vitković Duan për dhe Këtër kopë në bed, e ka marë Vujovic Në
vete për 3. Kërmjënda dhe Wilson me Hamadi. Wilson dhe prej fullit e ka ullu kontrolën e topit. Po që vazhdojnë të mbaje. 4-1 sekunde, gjuhën për 3 tani. Ka shkuar. Gjadin plus pojnë, në një aq shpej, aq rjetëshëm, dhe që shkon plus 2. A një mejer duket do të vetë gadim të ndoj. Shuar Wilson, në të popes, duetja, në pak sforco, në pak sforco, në pak faul. Si dhe qoftë, është pak e dëpruar për 2-3 rritarë të këtë utë, që marrin shumë loj një me një për sipër. Meyer qohën dhe vdroj se në gojën. 2 minuta mbetën nga periudha 3. Meyer në gojë. Konsumi madhe Vitovic me 10 gjuhet e për trafik dhe vetëm 2-3 pik që ka shkuar dhe fatë mësis është bonus për kautën. Lasku, faul. Ja, kush.
rasmi që ka tani gjuajt e tjere, sepse është përcuar numri dhe është në bonus, të ota. Kështu e ka shnuar të pare. Nga pra shko në plus 6, vërtet e që disë me kjo periode 3 për vetë lojnë, për rezultatën dhe për të utën. Sepse ishte minus 8, tani është Kopën të që ka mërë Hamati Wilson me Rom luan të një të uka Wilson shpejt e këmejer ja dhe gjuhet e Meyer e të ndoza nuk duhet njësi por fantastika ma të shkoni sa e lufton por ka levizor ka levizor me gjithë po si që e Kolove ka mbajtur Laskun. Ja një moment shumë i mirë në mbrojtje. Shumë i mirë. Ka qenë interceptimi në fillim nga Mati, më pas ka Lasku dhe kjo është mbajtja e Nikolov drejt Lasku. Kështu që do të ketë dy gjë të lira dhe topi nga vija sore shumë i sërish për të utën. Shumë të shumë duhet të kërën diferencë të një të utën. Parën, Lasku nuk e shumë. Peuta dhe do të nisë nga vija sot. Është 4 sekonda sin Peutës, Amati për Wilson. Kon. Wilson. Ja dhe vërë një tim, dalon, ja pjasht, Amati, dalon, gjuën për 2, Krej takimi, ja të ndorë, shumë të ndorë, akademi, ja të gjithë Nikolov, e nga bej, e shtë unë të konë të utë. E zonë vërtet, dhe që të në mbrojtë në ratë parë të utë, së që marë shpezi dhe tre pik nga skuadra akademi, marë shpezi dhe tre pik në 32 minuta është vërtet mbrojtje e mirë. Ka dhe momenti, ka një nga të Kristov, që në shtë kujë dhe njerë Vukovic, loj, gjëhet e gjira për Meyer, dhe sakë të parë, në betë gjëhet e gjira të uka, nuk është mirë, që në të një dhe të dytën, Diferencën e plus 7 për të utën. Se kujon. Lasku. Kopes. Kopes, be, gjuat. Sak,
Ronaldo për pasta. Në por për një sim ekstra për të utën. Pra për gjithë shikuesit që duke ndjekin zakonisht basketbolin, balli se jepet në sportiv në rasin konkret është sepse lojtari qëllimisht ka ndaluar pra kundër sulmin dhe lojtarin që mund të shkonë drejt koshit në mes të fushës pra gjatë kundër sulmit. Kjo jep dy gjëra të tjera dhe më pas një sum ekstra po të utë. Pra, plus një mjetë dhe tani një sum plus me 4.000 sekonda. Dhe duke si do në pamire pra si ti një sikur doli si të se në përbërë dhe gjithë takimit në shumë një skuadra e patyës në skuadra bulgare. Meyer Pau, hapa, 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 dhe i takon akademik Popi, hapa nga Meyer. Shtu është mundur t'i pra diferenca, 7 minuta të shtu. Pasoj poshë dhe kërë një një poshë dhe të kërë një të shkakuar falin me 5 dhe fundit e në dhjën leshe rria të vizohet sërish një randit njaj për 3 asaj një shumë një një përpoja ka gjithë 2 qëndra, 3 qëndra vit 2.5 të uta dhe e kam të shtirë pra dhe pasë dhe poshë ka shumë ndërsa, ndërsa, një gajtë të njërën kërën në bërë zonë, dhjim një dyrë. Wilson, tek Meyer. Meyer, Pesa, e Bubur, Bucino. Kërështë e kamarë, e vjetur, Amati, pasit e Kopes. A i gjuën, përdu, e shkote. Këmë të bejnë, Amati, Amati, përdu gjuën. Wilson Mendoza e dhe një gëtë pak nërbos një për falë një shë falë që gjithë dhamë një sportin një shonë Shostani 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 një dhe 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 një se është kjo një pikë tesë për Bulgarë. Realizon pra Knight, Shkëtenca ullet në 11 pikë, atë nga vjasore, një shumë plus pra për ekipin nga Plovdivit. Në vjetë vjetëra Olis e Meka për jatë është njërë gjithëtari po, është me të vjetë në lajë në vjetë në Hamati pra, ullë e Hamati, ullë e Kofes të një loj është Gorea është një vëndërë edhe një që sigur bindet ose kuptohem që është pak e të shumë të gjithë edhe nga Gorea, edhe nga Kofes një nga sështë në kush që e mban Meyer si pozicion 4 dhe i sena golin që kuaj në pozicion 5 dhe që ka problem me se duke gjithtari në fa një trajneri Kostić me tavërin gjithtaris ka
kërkon që ndoshta zonancimi duhet të ishte bërë më parë. Do të thash, ajo çfarë kërkon ai, do të topi është nga vija fundore, po për Tautën. Po, Meyer. Edhe një herë Gorea, Deberton, punë për dy. Ka shtuar punë ndaj Ben, nga Meyer, do të kalon një herë Tautës. Milanović. Shohim Deberton me lezezi gjuën, për dy. Një të shumë pak edhe ati që përdojnë në parë edhe i Senagodën që të duaj në të shumë pes. Ja, Milanović, amatore kjo, një moment të pëlluar të këmpi ka i brot, duroj spektakl, ndoshtë të një fitur topin mes këmë të kënështarit, gjerë që nuk shkon një këto minuta, 4 minuta mbeten, diferenca është tundur në 7 pik, e ka Shestani. Në gollë. Pasi. E ka vjetur Najt. E shpoci. Ka në luar të shimë dalinë. Vitovic. Ka në gjuhet e vete. Në të poshtë e Zeneke. Gjua. Sak. Sak. Dhe kërë është problem. Në shumë në diferenca shumë. Në shumë në pejes. Ishte plus 3-2. Ishte plus 3-2. Me shumë leta për njerë, me 3 leta për njerë. Dhe të një është mendoj Shestan, Kopes, Hysenagoli, Gorea dhe Wilson. Pra ka bërë përsa ndrime. Shurë dhe Miranović. Shojnë. Ja Najt, një legan me triblimet. Arim të realizohet, 2 pikëshin. Ajo dhe njerë 5 pikë. Dhe shka është ndojë për në dyja kratë, 3 minuta 30 sekonda nga fundi. Prej Wilson. Shqizon pak gogën e Kopes. E mbronë të një Vitkovic, do t'juaj një me një Wilson. E kalon, pasi, jo një, kundër së një, një Bulgari. Kristo, vetë, vetë majtë, një ka... O, Zikjan. E, o, Lise Meka. Gjemë vërdet, me 3 pika shme diferenca, me pak se 3 minuta. Shonë, Gorea, pasit e Kopes. Pa gjallë të i, ja dhe të dhëmë. Gjede pushim, dhe një. Një sekonde, ja dhe gjua tja. Këndo më të bene meri se nga goli. Nësi që kanë shkëmuar, dhe 3 pikë që mund barazon dhe lojen. Ja dhe Shestani, gjua dhe i për 3, nuk e shkëmuar. Shojmë se që parë ndrime është do të bërë pra njerë dhe uhës. Pra dhe Meyer dhe Hamadin do të tim Gorean dhe e të nagojnë. Just
Thank you.
pushim Kostić. Në kanë të një vetë, në vetë nga në akademik. Dhe shakton në Shestani, 12.2 sekonda. Duhet parë Besor, në mos gaboj, ka dhe një pushim, ka dhe një pushim Minic. Thank you.
Nice.
mes emocionës të mbra, me një shestar që ka për vërdet heroizm me parasin se kondë në fundur e ka qenë shtes në Greqia, dhe da një fund gjithka shkoj vërdet fundur dhe të patë njësish të Euta, e njës me fitore avetur në Balkan League. Kemi një shumë të vogët ku arrim që të jemi më pas poshtë të parket me indervistat.